në Saru. Kotrat. Java, java Krenaris, java Krenaris dhe parada Krenaris. Nuk është për me bo propaganda se për me i që shme rekrutu njerëzit. Parada Krenaris është për dikon që gjithë dhe me një katon te për të thellë dikon Kosovë. Kush bo Krenari, bre vullet, kush bo Krenari? Jo, pre të shpon, parada Krenaris është për një, se onë e spajtona me që tamen, se a pëdim, s'ki qa nevoj mu kin një krenar për diçka që ti s'ke bo kush bo për ta. Se seksualitet, që shtë ke lind, që kimi një kre të krenar, jo, që kimi një të krenar që bën seks me dikon tjetër. Po, a di pse është java Krenaris, kështu pëthan, dhe është e mirë është, një djallë ose një qik që është dikon me një katon në Kosovë, që menon që këtë bota ju ka fundosë, që kërkush s'pe kuptan, kërë e sheqë ato, dhe të, a, paska, mirë jam, e dyta. Êshtë një farë tendenë, se me thonë, gëzimi e tha, neve në arrujnë policia, parada e FSK-s, kush të siguron ty që nuk kam polici geja, ose lesbike, ose në FSK që s'ka geja, a bat në e test që për së përse e dyja, jo. Veti, kreta, ti. Jo, po thonë, ti të përmenit që në arrujnë ata. Policia. Për të tyre kanë me bo parod një herë. Unë e përmenda institucioni një njëri. Unë e përmenda institucioni njëri. Unë e përmenda institucioni njëri. Tha, fëmijet e praktisur, përdoj me marë gejat fëmijet e praktisur. Se së përshëtërojt pytja, kushin ka praktisë fëmijet e praktisur. Fëmijet e praktisur i kanë praktisë strejtat. Kush? Gejat nuk strejtat. Nuk e din arsyn që i kanë praktisë. Se gejat nuk e din arsyn. Nuk e din arsyn. Bova kje ka u baj fëmije, ka u babën, ose nane, fatë këtë si komunikacioni. Pa, e shumë të dhe. Dhe gjatë ashtë. Për fëmijet e praktisur. Nëse për fëmijet jetem. Për fëmijet jetem. Për fëmijet e praktisur. Natalitetit thët, kanë me na bo, këta kanë me hi, këna me metë na paras një njëri, më zama kesh për neve. A jeni shumicë, po. Bërni seks, vlo. A bëdo e me shtu Kosovën. Urdhënone, ka dhe të alo pjejep kërë ministri. A sa o pjejep jepaj, ma shumë, a bëdojnë, po. Për fmi. A jeni shumë të alarmum që jena tu pa ku. Urdhënone. Ka ura nënë, si të kryjë debati dhe të diçka, dhe është komplet koha. Dhe sa mundë. Dhe më thëmë, ideja është pëse përgëzimin, për qa përgëzimin një sen. është, unë për një sen, e unë këmë pas shumë debate, e na, du më njëna për 20 persona që mas shumë dhe na... Po, a dhe pëse ta shkove të funit, ku pas një farë, që shme thonë, mirë kuptimi përgëzimin. Se i shone dhe të pëtet që marim roga atje, të na. E që votojnë kunder, e që thujnë a jena kunder, e pëtërën e mbrojt familjen, e so her pësir në jo ata. Se dhe si tash, me siguri keni si e dikën prej na i pushtetit, apo? Për kush nuk pëtër dhe me full. Qohet njëri, pe e zëtë më ardhë, edhe onë e për qëtë sen, me gëzimin e kam qëtë rapër që nëse është një person qëto, që pëdon me mbrojt qëtë anën e sajna, a pëtën, për mbrojnë një person i cili asë një obligim, gëzimi për momente mund të me kanë të këshu televizor është ashtë, apo, kërë kësë ta lypë të i na i kosh në farën. Qa po të me thonë, po të me thonë që na i kena dhe do pëtet, që atje e 14, që për tjone, për thuj, na i na për familje, na i du me mbroj familjen, kërë e thirë mu balafaqu, dhe të jo se ta shenë zxedhjet. E na shta ambasada pak mu pëm shtenat farë listën e nuk pëdune me dalë, apo pëtën, nëse je, person që je kondër që sajnë, a dyrë për vlashtë. Edhe ki marë vota për qatë. Edhe personit tjetër, nëse je person që je ki drejtusi, je drejtusi organizatës, për mbrojtën e të drejtave, si qërë, unë jam gazetali ardhë, unë e të ke funit, nuk kam në farë nevojë, unë me dalë me dalë kështu me fuqë që ka të shumë. Mu boz avansin i komunitit. Që të përshemë në vend meje, vend teje, është dosh me kanë qajtë personit që i merë ka 1.000 euro, e 2.000 euro, për mi mbrojtë të drejta dhe me dalë me argumentu me gëzimin. Dy gjëra. Që ka për dalëm, gëzimi që sështë deputet, une që si jam person që i mire me qëta, fitë konë për la bjenë, mu e gëzimit mu. Dy gjëra. Për me ta dokumentu. Po.